Muaj nëntor ka qenë surprizues nga temperaturat e larta që kanë shoqëruar kohë të fundit vendin ton, edhe pse jemi në mes të nëntorit dhe është fundi I vjeshtës. Bregdeti I shëngjinit vijon të ketë pushues, të cilët zgjedhin të kalojnë fundjavat e tyre. Pushuesit besnik të shëngjinit mbeten ata nga Kosova, por nuk mungojnë edhe turistë huaj, të cilët vijnë për hir të parë. Ata shprehen se koha I ka favorizuar që të marrin disa rreze dielli më tepër edhe gjatë muajit nëntor. Unë ka 50 vjetë që e kam frekuentu këtë. Ja mushën pa lotë, që ta pa vje puna, s'ke në me pas ku më loj këtu. Edhe ke për musë është era, por e kam po porti një atë. Njerëzit s'kanë përgjegjësi kërkush. Sa me thonë që mi jetojmë. Është shumë bukur dhe koha si një pranvere vonuar. Unë kam ardhur këtu 60 vjet për para. Dhe vetëm atje ka pas jetë, kanë qenë ca gabinat vogla këshu. Po me qenë se familja oficer është, motra, dy gabina, edhe jetoshën të dresa u bo palatat brënda në qytet. Është jashtë zakonisht bukur dhe unë që ditem se si ka shumë energji janë shliruar në Shqipëri dhe është bërë një mrekulli këtu. Atëherë, nga vini dhe si po kaloni? Vimi nga Prishtina. Këtu vim banojmë, pushojmë. Që të sot kemi ardhë, kemi një ditë mirë pushimit në vikend. E kështu po kalojmë të ulamë, sot pa këtu ujë mirë, I nxehtë, shumë bukur. Atë në gjallë, atë s'ka zëmë thonë kujë. E së është kujë, do të vjen prej anijeve të vogla, derdhe në aftë në vojën, ajo kalon, është e kalushme, pa problem heqë. A I kaloni për herë pushimet këtu? Këtu jemi me vend qëndrim, këtu kemi banes, këtu pushojmë regullisht, a mi s'ka qysh. Bregdeti I shëngjinit Në çdo stin të vitit, vijon të mbetet një ndër atraksionet më të preferuara turistike.